Do thonë kemi bët disa orë rrugë, ndërisa kemi shkue të pjesa quëta e prekazi Sipërm, të pjesa e Zabelit, prej cilës na kishim pomi në plot mbi prekazin e poshtëm, mbi lazën Jashara, mbi të lazëja Mehaj, lazëja Lushtakve, nonën e majtë mbi të ekshtë më radhë, dhe aty kemi pa që ka të shtëna prej gjitha lojeve të armëve, me thonë lufta ishte në zhvillim e Sipërm, thonë granatat goditëshin shpijat, një flakë e verdhma, u diqke shpija komplet, me thonë ishte një situatë komplet e papërshkrushme. Në atë pjesë të malit kemë pa shumë njerëz, me thonë ati kanë qenë sigurisht rrëth 100 njerëz, të cilët ishin vlidh rrëth aty në Zabeleva, e pjesë e Zabelit, aty edhe sheshin pshatin ka digjet për skundraj, si themna, për karshi, pa pas mundësi më afru, pa pas mundësi me ndiku, aty ka pas në jarëm të vogël, në i push klasike M28, si qujmë na, ose dikush ka pas edhe me nej mjetë bujqësis, me nej tërfurk, me nej sakic. Dhe me thanë, kanë qenë njerës të cilët të brengosë, se shka pëndodhë në pa mundësi, me ndimua dhe shka dhe me ofru ndim, ata bisedëshin nërmjet veti, edhe pa nej kujdes të madhë, ishin në dytëre vendet koncentrum në grupe. Unë e pash njënin për aty në ishte në uniform. Njëni për aty në vetëm ka qenë në uniform e një pushka automatike, pyta ti që ka je, tha jam ushtari që kësë, thash meri këta njerës, thash kepi ka pak mas lisave, thash se një granat më ra prej atje shkoj njerëzit. Një granat mund të qoj 100 vetë, mund të qoj 50 vetë e kështë më ra. Edhe kem pa ato. Dikur në zuni gati muzgu, jem këthy poshtë në malit të poshtë. Për gjithë një ishi ju dhe Basri Musmurati? Po, po, pe kryesisit dhe kësë kemi qenë bashkë me Basri. Një dytë ishi antartë kryesisit, lidhës demokratike.